Kudo që kaloja, Të njihni. e bëre kastile. Që nga ky që e bëri kastile, tha. Tha, ik. Edhe më thot, mos më thuaj që po e bën kastile dhe këtë. Edhe jo, këtë s'po e bën kastile. Gjithmonë e më shumë po e kuptojmë nevojën e kujdesit ndaj fizikut, sidomos kur jemi në fillim viti, që të gjithë ne i vendosim vetes disa objektiva. Jemi sot me Klodian Muratin, trajner joge, mirë se gjej. Mirë se erdhëm në natyrë, le të themi. Si të gjen ky fillim viti? Në super form, super entuziast, super i karikuar për të kontribuar. Një trajner joge bën pushime gjatë pushimeve? Periudhës sezonit të pushimeve, apo vazhdon stërvitja është bërë rutinë tashmë, e përditshme? Jo, problemi është që edhe kur ti mendon se po pushon, e punon më shumë se ç'duhet. Përse? Sepse janë gjërat e tjera që ti do bësh në shtëpi, dhe aq më tepër për shembull që unë jam shumë merakli ose i dhënë bas gatimit. Dhe gjatë festave për shembull më rri koka në kuzhinë gjithkohon, duke gatuar, duke bërë edhe njerëz, edhe kështu që pushon nga një gjë, angazhohesh me një gjë tjetër, nuk rri asnjëherë pasiv. Asnjëherë, domethënë pasiv. Por që është kjo, le të themi, kjo koha që ti dedikon më tepër atyre gjërave që gjatë gjithë ditëve normale i kushton shumë pak kohë, le të themi, sepse aq që ke në dispozicionin tënd. Si e gjete rrugën drejt jogës? Përse kjo disiplinë? Nga një aksident që kam pas psuar me motor, mu rekomandua për të rikuperuar posturën time, për të rikuperuar, po themi, të aktivizuar më tepër një çik muskujt që kishin ndonjëherë kohë, le të themi, pasiv, pa lëvizje. Dhe më patën thënë që yoga domethënë është një nga praktikat ideale, të cilat domethënë të mundson këtë gjë. Shikoja që kjo adrenalina, kjo çmenduria që kisha për sportet ekstreme, ku një prej këtyre ishte motorri, i shikoja, por i shikoja me syri nga jashtë, që do thotë që nëse përpara i shikoja që doja të isha brenda, tani domethënë mbas kësaj praktike që kisha bërë, shikoja nga jashtë dhe thoja po. Qa bëj unë kështu? Ndërkohë, jeta është të jesh me këmbët në tokë dhe mendje në kokë. Jo ti jesh si me këmbët dhe me kokën ti jesh në ajër. Se kur je në motor, domethënë kjo është adrenalina që të hecësh dhe të shijosh atë lirinë. Sepse një nga gjërat më të bukura, të paktën për mua, është liria. Dhe kështu nevojën për ta praktikuar... Edhe pastaj nevoja për të praktikuar, unë vazhdova, sepse shikoja, po, mbasa kësaj, vazhdova një vit, domethënë, duke praktikuar, sepse shikoja që ndihesha më energjik, ndihesha më mirë, rregullimi i posturës, domethënë, yoga më ka eliminuar aq shumë, le të themi, si defekte posturale, por dhe aq shumë, le të quajmë, vese, nuk është se kam patur vese të këqija, se nuk është se pi alkool, cigare apo gjëra të tilla, por le të themi, më ka dhënë një kontroll, domethënë të vetes time, të emocioneve të mia, ku automatikisht janë shuar këto, po themi, gjërat e tjera dhe kanë marrë vend gjërat, po themi, zakonet e mira. Dhe aty vendosa pastaj që nga momenti që yoga mua më transformoi dhe unë nuk doja të isha më i versioni i Klodit që ka qenë, atëherë vendosa që të bësha një mësues joge, sepse para kësaj i thoja vetes që kam qenë një luftëtar i egër rruge, sepse më ka bërë jeta të tillë që në 96, 97 që ishin në Shqipëri, ishin vite shumë të egra, dhe duke patur edhe në shtëpi 4 motra, pastaj në emigrim kam ikur 15 vjeç, dhe doja unë, domethënë, duhet të isha i tillë në mënyrë që të jetoja. Dhe aty vendosa që të bëja një luftëtar i fortë i shpirtit. Dhe ndjeve që këtë dëshirë dhe pasion që kishe të ndaj edhe me njerëzit e tjerë. Jeta që ky është misioni im për të kontribuar në mirëqenien e shoqërisë. Përse njerëzit duhet të zgjedhin jogën? Përse jo vrapin, notin? Por nëse sportet e tjera, disiplinat e tjera të forcojnë aspektin e jashtëm fizik,
Yoga, qëllimin e saj e ka që të forcoj brenda. Dhe nëse ti je i fort brenda, ke një rrënjë të fort, çdo lloj gjëje që të ndodhin në jetën tënde, fortunë, rrëzime, lëkundje, ti lëkundesh, por nuk thyhesh kollaj. Është një lloj, të marrim shembull këto pemë të mrekullueshme që ne kemi këtu. Nëse pema nuk i ka rrënjët e forta, do rrëzohet. Pra le të jetë i fort trungu, por nuk është trungu ajo çka e bën pemën të fortë, por është baza poshtë, në thellësi. E njëjta gjë dhe yoga. Domethënë yoga është ajo praktikë, është ajo disiplinë, është ajo filozofi që të çon në thellësi të trupit tënd misterioz. Sepse brenda ne është një mistik. Domethënë ti nuk shikon dot brenda. Ti nuk i rrotullon dot syt të shikosh brenda teje. Me syt fizik, ne shikojmë jashtë, shikojmë muskujt e jashtëm, shikojmë lëkurën, format e jashtme. Brenda, ti duhet të mbyllësh syt dhe të dëgjosh. Dhe që të dëgjosh brenda, duhet fillosh pastaj të ndjekësh frymarrjen dhe nëpërmjet frymarrjes dhe praktikës së mirëfillt, atëherë ti të shkosh në rrënjë të esencës tënde. Sepse ka dy momente në jetë ku ne nuk mund të bëjmë dot asgjë. Me mendjen tënde, ti nuk mund të ndryshosh dot. Është e kaluara, që është thjesht në memorjet tona, në kujtimet tona, okay? Pra, në vitin që shkoi, ne themi, "Ua, po si nuk bëra këtë ose sa bukur e kalova këtë vit, e bëra këtë." Dhe e ardhmja. Pra, e ardhmja çfarë është? Është një fantazi e jon. Tani kur të mbarojmë këtë intervistën, do shkojmë atje, ne po fantazojmë. Okay? Ndërsa momenti prezent, këtë çka po bëjmë ne të dy tani, kjo është në dorën tonë, kjo është në fuqinë tonë. Këtu kemi akses që ne të ndërhyjmë dhe ta modifikojmë, ta jetojmë ashtu siç duam ne. Okej, shumë e bukur. Na fute pak në botën e jogës. Unë doja të dija... E ka këtë të keqe yoga, një herë provon të jetën e kërkon. E vërtet. Klodi, si është rutina e një mësuesi joge? A shumë impenjative? Dëgjoj, pyetja që më bëjnë njerëzit, sepse unë për shembull i nxjerr ndonjëherë këtë ritualin tim mëngjesor. Dhe më thonë, "Bore Klodi, po ku e gjen gjithë këtë energji?" Dhe i them, "Dëgjoj, nuk e di as vet se nga më buron gjithë kjo energji. Por ditë them një gjë, që nëse unë çdo mëngjes sapo hap syt, unë, ti, njerëzit që po na shikojnë sot në mëngjes, kemi hapur syt dhe jemi njerëz të privilegjuar, nëse nuk karikoj bateritë e mia, nuk kam se si të dal para telefonit që bëj një video dhe të mësoj ty se si të karikosh energjitë. Pra, se si ti të kesh një super energji. Patjetër. Vetë këtë. Pra, është një lloj, po marr shembull kot adion, një mjeku, e thot, e ka barkun këtu, ka cigaret këtu, mos pi cigare, thot, mbaj dietë, edhe ti ndërkohë shikon atë dhe thup, pse se bën vetë. Pra, nëse ti nuk je bindës në aparencën tënde, unë personalisht, pra këtë parim kam. Nëse shkoj tek dikush, nëse nuk më bind ai, më vjen keq, por nëse ti s'po kujdesesh për veten tënde, çfarë mund të bësh për mua? Që ti s'do veten tënde, do më duash mua? Pra, çdo mëngjes, gjëja parë që unë bëj është që në krevat i dedikoj 10 minuta kohë trupit tim që të lidh mendjen me trupin, sepse kur ne flem, ne s'dim gjë se si kemi fjetur. Zgjohemi mëngjes, mase jemi edhe të lodhur, por se si ka ndonjë qafa ose mesin ne nuk dim gjë. Dhe vetëm kur çohesh direkt dhe thu, opa, kapa mesin, opa, kapa qafën. Pra, unë i sugjeroj gjithmonë njerëzve që hiqë 10 minuta kohë nga gjumi i mëngjesit, se nuk do të shtoj gjë jetën. Ato 10 minuta që ti do zgjohesh më herët dhe do bësh pak lëvizje, stretchingu për të aktivizuar, për të rikonektuar me veten, mbase nuk do të shtojnë jetën, po ato kohë që ti do jetosh me një super cilësi, me një super shëndet. Pra, nga momenti që bëj këto ushtrime, lidhe me veten time, bëj disa ushtrime pastaj energjizante, pra energjitike, dhe mbas këtyre i fus një dush akull të ftohtë, dimër verë. Dhe kjo të ndryshon komplet energjinë. Dhe nuk po e them që të tërë mund ta bëjnë këtë, të tërë mund ta bëjnë, por jo të shkosh direkt, do një përgatitje, shko gradualisht, futesh me ujë të ngrohtë, pastaj gradualisht tek uji i vakët, i ftohtë, dhe gjithmonë, kush dëshiron të bëjë këtë praktik, duhet që
të kontrolloj frymarrjen, sepse nëse i ke vënë re kur ti digjesh nga uji nxehtë, që nga ç'a bën, vërtet. Më dogji. Ndërsa kur dikush të hedh ujë të ftohtë, ç'a bën? Ose të mbahet fryma. Pra, kur ti praktikon dushin e ftohtë, duhet vazhdimisht të nxjerrësh frymë. Okej? Dhe pasi bëj dushin e ftohtë, bëj pastrimin e gjuhës, pastaj filloj rutinën time me ushqime, domethënë të bletëve që unë përgatis, si me propolis, ujë me propolis, qumshin e bletës, pastaj kam një çaj që përgatis në mëngjes me ginger, turmerik, limon, ginseng. Pra, janë disa recetat e mia që kërkojnë jo vetëm kohë, sepse njerëzit ja vënë fajin kohës. Dhe unë them, kush do gjen kohën, kush nuk do gjen gjithmonë arsyen. Nëse ti e do shëndetin tënd, veten tënde, e çuditshme është që mos shkosh deri në atë pikë që të shkatrohesh, sepse nëse do shkosh tek ai që nuk është i veshur si unë me të kuqe, po është i veshur me përparsën e bardhë dhe të thotë, dëgjoj, nëse do të jetosh, do bësh këtë, dhe ti fillon e bën se ta ka thënë doktori, atëherë shikon që çuditshme është që ti e gjen kohën. Pra koha ka qenë gjithmonë aty. Thjesht kjo kërkon impenjim. Klodis, ti një video jote u bë virale. Një incident i vogël i ndodhur në një studio televizive, këtë e bëra Kastile, u kthye shumë shpejt në meme. Kjo të dha më shumë famë, pe më shumë reagim të njerëzve? Atëhere, më bëri më të njohur në sensin si figurë. Pra, kudo që kaloja... Të njihni. Bëre Kastile. Do më thënë, e thash do ndryshoj emrin tani. Do vetë nuk dhe Klodios, pa e bëre Kastile. Në lidhje me punën, jo. Është fal energjisë time çfarë unë kontriboj tek një individ që ka ardhur tek unë. Nga momenti që unë i kam ndryshuar, i kam transformuar shëndetin, mendjen, mirëqenien, një individi, kush është ai njeri që nuk e shikon një që është mirë dhe thotë, "Hey, ç'a po bën ti? Të vi edhe unë." Pra, këtu ku kam arritur fal njerëzve që unë kam kontribuar. Ndërsa, në lidhje me këtë unë e bëra Kastile, më pat shpëtuar në 2 raste. Një gjob që më ndaloi një polic, që nga ky që bëri Kastile, tha, ik. Dhe një herë tjetër, kur kam vajtur për të bërë kontrollin teknik që isha duhet ikja për në Maqedoni dhe se dija që kisha mbaruar dhe po ikja me shumë shpejtësi në Rinas dhe duke kërkuar njerëz të kaloja, vajza që po priste, më pa dhe po qeshte dhe se ishte e freskët akoma dhe unë s'dija, domethënë, dhe I them të lutem, këtu e kam hallin. Edhe më thot, mos më thuaj që po e bën Kastile dhe këtë. Edhe është jo, këtë s'po e bën Kastile. Tha, vetëm për atë që ke bërë, tha, unë do të kaloj makinën, tha në moment. Në fakt, jo vetëm ti je në sy të publikut, po tashmë edhe vajza jote, e cila është pjesë e X Factor. Nga I erdhi ky talenti për të kënduar? Dëgjoj, unë vi nga një familje muzikantësh, artistësh vetë. Pra I mat pra rrjet në familje, në gjenetik. Është në gjenetik. I mat ka qenë valltar, kërcimtar, teatral, defaxhi, pra xhaxha im klarinetist. Pra vim në një familje le themi që të gjithë kemi qenë, po. Unë kam pas një zë, domethënë, nëse shkoja në një notë shumë të lartë, thoshin që çarnë dhe xhamat ky. Domethënë një zë shumë të mpret. Dhe kur I thoja që dëgjoj, se ne domethënë para se të zbrisnim lushnjën, natë, njëshin, e 2-shin, kemi pas jetuar në fshat. Dhe kur I thoja që ore, dua të shkoj për muzikë, për shembull për kanto në ç'a muzikë do shkosh. Okej, kështu ishte një çike dhe mentaliteti, një çike fshatit edhe. Ç'a muzikë do shkosh ti muzikë. Dhe pastaj shkuam në lushnje, po kur shkon në qytet, pastaj fillon edhe distancohesh pak. Pastaj ika në Greqi në 97-ën, pra shumë I vogël, 15 vjeç. Dhe por dëshira brenda, ose le themi ky pasioni I muzikës, I artit, ka qenë, është dhe të vazhdoj të jetë. Pra, mbase pastaj këndoja për qefin tim, por historikisht edhe tani kam qenë dhe jam një valltar shumë I mirë. Dhe vajza, domethënë, filloi këtë pjesën si fillim, pjesën e kërcimit, ka qenë valltare, dhe pastaj duke kënduar vetë në shtëpi. Nuk ka, domethënë pastaj vajt në disa kurse të vogla, dhe them që po realizon basa atë që babai nuk ja mundsoi dikush tjetër që të realizoj. Dhe kjo është një kënaqësi, domethënë është
një emocion shumë i fortë për mua, domethënë që e shikoj, sidomos kur e kam parë vajzën për herë të parë, domethënë në ekran, në skenë. Ka bërë ca piktura skenën, ajo me mira njerëz që e shikojnë. Po e manifeston. Ka bërë qiellin lart me yje, a kupton? Domethënë bën ca gjëra dhe domethënë vetëm nga fakti që them se si ajo e vizualizon, e ka shumë të qartë, sepse pra si thash edhe më parë, një nga gjërat më të rëndësishme nëse i pyet njerëzve, domethënë kush je dhe kush dëshiron të jesh, është përgjigje shumë e vështirë, se njerëzit nuk e dinë se kush janë dhe çfarë duan të bëjnë, dhe ajo e ka shumë të qartë këtë gjë. Pra është të ardhmen e saj në këtë industri, përveç se thjesht një pasion. Për te një pasion, por ajo babi thot, do bëhem, do më një superstar, do jem, thot, si Ariana, si Beyoncé. Ajo do më thënë beson fort te kjo energji, te kjo pasion, te kjo gjë që dashuron, që e do, dhe sigurisht unë, do më thënë, nuk kam zero dyshim që ajo do të arri, dhe kam qenë, jam dhe do jem një mbështetës i fort, domethënë. Dhe ne urojmë shumë suksese dhe gjithë këtë pasionin që ka t'i kthehet në sukses. Dhe nëse do të kishe disa këshilla për të gjithë ata që po na ndjekin në këtë moment, çfarë bëjmë ne më tepër gabim, çfarë këshille do kishe për mendësinë, por edhe aktivitetin ton fizik, meqense jemi në fillim viti, një rutinë ose disa rituale të vogla të cilat duhet ti vazhdojmë për gjatë gjithë vitit. Do i thoja më tepër njerëzve është që duajeni pak më shumë veten tuaj, trajtojeni pak më me butësi, pak më shumë dashuri, vlerësojeni, respektojeni, motivojeni çdo mëngjes, i thoni vetes që ti vlen, ti mundesh, ti do t'ja dalësh edhe në ato momentet e vështira, sepse askush nuk do ta bëj përveç se vetja juaj. Dhe në fund të këtij rrugëtimi që ne po bëjmë, asgjë nuk vlen më shumë se sa shëndeti jonë, se sa ekzistenca jonë. Sepse ne kemi mundësinë që të prodhojmë punë më shumë nga ajo çka bëjmë. Nëse jemi në një biznes, kemi mundësinë të prodhojmë një biznes tjetër më shumë, por nuk e kemi mundësinë dhe aftësinë që të prodhojmë kohë për të jetuar më shumë. Pra, koha jonë është pasuria më e madhe që kemi. Dhe kohën e jetës tonë duhet të dim shumë mirë se kujt ja dhurojmë. Shumë shprehje e bukur për ta mbyllur. Uroj që kush na ka dëgjuar ta përvetsoj sa më shumë këtë. Flodi, të falenderoj dhe të uroj një vit sa më të mbar. Faleminderit. Super vit i mbar.